Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Ferit Hoxha ka njoftuar se këtë të premte aktivisti shqiptar Baki Goxha i kthehet në Shqipëri. Ai ishte pjesë e flotiljen humanitare Sumud që u ndalua nga Izraeli teksa tentonte të shkonte në Gaza dhe u keq trajtuan nga autoritetet. Nëpërmjet një postimi në platformën X, kryediplomati Hoxha shkruan se njësitë diplomatike shqiptare kanë qenë në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet izraelite për të garantuar respektin e plotë të drejtave të Baki Goxhait e deri te rikthimi i tij në Shqipëri. Shqipëria ka qenë e qartë dhe konsistente në kërkesën e saj për respektimin e plotë të drejtave të shtetasit të shqiptar në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe normat humanitare. Ky rast është një tjetër dëshmi e përkushtimit të përditshëm dhe punës profesionale të shërbimit të jashtëm, është shprehur më tej ministri i jashtëm. Flotilja humanitare Global Sumud me 54 anije u ndalua në 18 maj teksa po dërgonin ndihma në Gaza. Pjesë e bordit ishte dhe shqiptari Baki Goxhaj. Ata u transferuan në Izrael, ndërsa në media janë publikuar pamje teksa ministri izraelit i tallte, ndërsa aktivistët qëndronin me kokat ulur, të gjunjëzuar dhe me pranga në duar.